Kryetari i LSI-së dhe njëkohësisht kryetari i Kuvendit të Shqipërisë Ilir Meta, duke vlerësuar zgjedhjet parlamentare në Maqedoni në një deklaratë ekskluzive për televizionin Koha, tha se shqiptarët në Maqedoni duhet të dalin sa më masovikisht në zgjedhje për të rritur numrin e deputetëve. Ai tha se situata politike duket e qetë në krahasim me zgjedhjet e mëparshme, ndërsa ritheksoi qëndrimin se shqiptarët e Maqedonisë janë faktori i stabilitetit në Maqedoni. Situata politike duket mjaft e qetë, sidomos në raport me zgjedhjet e mëparshme dhe uroj që gjithçka të zhvillohet në mënyrë demokratike, me qetësi dhe civilitet, si që meritojnë shqiptarët e Maqedonisë. Do të urvoja që të kishte i pjesmarje sa masive shqiptarëve në këto zgjedhje, tu në Maqedoni, po edhe jashtë, me qënë se votohet edhe për deputet jashtë Maqedonisë. Shpresoj që shqiptarët e Maqedonisë kudo ku janë të mos e neglizhojnë dhe të pjesëmarrje, me qëllim që përfaqësimi i tyre të jetë më i lartë se deri tani në kuvendin e Maqedonisë dhe pozita e tyre të jetë akoma më e mirë në të ardhmen, sepse kjo do t'i shërbente mbrojtjes interesave të gjithë qytetarëve të Maqedonisë në mënyrë të veçantë, të shqiptarëve të Maqedonisë, si një faktor shumë i rëndësishëm stabiliteti, por edhe europianizimi këtij vendi. Meta këto komente i bëri gjatë vizitës së zonës së lirë ekonomike në Tetovë.